erdhen, verifikuan, konstatuan me objektivitet problematikat e mëdha të Shqipërisë, të denoncuara prej nesh, po prap ne ne përfaqësojmë spektrin politik që përfaqësojmë. Por ajo që është e rëndësishme, sa ato u përqafuan edhe nga i tërë spektri politik i Parlamentit Evropian. Dhe kjo është një arritje e madhe për ne. Pas një punë shumë këmbgulse, shumë serioze, Komisioni i Jashtëm i Parlamentit Evropian ka diskutuar sot raportin. Edi Rama nxin në çdo paragraf, po thuaj, të këtij raporti. Dhe ne kemi një mirënjohje të pakufishme ndaj këtij komisioni, ndaj misionit faktmbledhës për objektivitetin, seriozitetin dhe objektivitetin që kanë treguar. Shqipëria nuk është më kurrë ajo që ishte. Dhe kjo, Edi Rama, thash, është i plagosur, nuk shërohet më kurrë. Shqiptar duhet ta dinë mirë. Ai mbijeton vetëm qofse ne falim dhe kursej. Por ne nuk do bëjmë tek kurrë. E lexova më parë, po ja lexoj dhe ju këtu, vetëm 2 paragrafe. Paragrafi i zgjedhjeve. Thekson, Ban Shënim thot se komisioni dhe raporti OSBE-ODIR-it vlerësojnë se kuadri ligjor elektoral i Shqipërisë gjërësisht si të përshtatshëm për të zhvilluar zgjedhje kompetitive. Ndërkohë, theksoj, shqetësimet e lidhura me fushën e pabarabartë, keqpërdorimin e burimeve të administratës, shuarje e vijës midis institucioneve shtetërore dhe strukturave të partisë. Raporti konfirmon partinë shtet. Monster. Partia shtet është monstra e një regjimi, është monstra elektorale, është monstra e lirisë së qytetarëve. Monster, nëse kërkohet një monster në kuptimin e vërtet fjalës, ajo e ka emrin parti shtet. Dhe ne jemi jashtëzakonisht mirënjohës për diagnozën, për konstatimin që i gjithë spektri politik i Parlamentit Evropian i ka bërë situatës. Dhe thekson pastaj ato akuzat për blerjen e votës, presionin mbi zgjedhësit dhe kërkon nga mazhoranca dhe opozita të ndjekin në mënyrë konstruktive dhe inkluzive reformën elektorale, çka ne po e bëjmë me seriozitetin më të madh. Por për ne si opozit, për shqiptarët,
për shqiptarët, kjo është një arritje e madhe. Vote e tyre e plaçkitur ka marrë ndëshkimin më e prorë që mund të marrë në templullin e demokracisë europiane. Nuk janë këto fjalë të Sali Berishës apo të bashkëpunëtorëve të tij, po këto janë fjalë të Parlamentit Evropian të gjithë spektrit, socialist, të majtë fare, të djathtë, popullor e të tjerë. Sepse të gjithë pa përjashtim bashkohen në atë që quhet shtet ligjor. Dhe pa votë të lirë nuk ka shtet ligjor. Por gjithashtu nxin në raport Lubi Balluku, Olta Xhashka dhe kriminal të tjerë në parlament përveç Edi Ramës, po ai po e po. Raporti thot, rikujton se imuniteti parlamentar është pjesë e rrjetit kushtetues të përcaktuar që të siguroj funksionimin e mirë të institucioneve demokratike. Por thekson se çdo vendim në këtë drejtim duhet të merret strikt në përputhje me përcaktimet e kushtetutës dhe procedurat e vendosura ligjore pa ndërhyrje politike. Ja ku del Edi Rama këtu, me Lubi Ballukun, të dy. Pa ndërhyrje politike. Dhe pavonesa. E atëherë pra, këta mashtrues ordiner dalën u thonë shqiptarëve se po pa disin opozitarët në Bruksele këte janë, ja ku janë. Se është pa di kjo. Kjo është, ata ishin në Shqipëri, pan, i kërkuan zyrtarisht Edi Ramës, u ullë në bëgjuj si langaraq. Bëri figurën me poshtruese për vetë e ti. Për t'i hequr këto, nuk ka, nuk lëvizin. Nuk kemi, këto e në të vërteta që s'mund t'i fsheh kush kur. Dhe unë mendoj se këto duhet frymëzojnë sot çdo shqiptar. Të qëndrojmë. Edi Rama dhe njerë është i plagosur. Nuk e merr ma vetën. Nga do që shkojnë, çfarë do që të bëjnë. Ndaj dhe dashur antarë dhe antarë të kryesisë, këto pak ditë që kanë mbetur, duhet ta bëjmë natën ditë për të organizuar krungritjen më madhështore që kanë pas shqiptarët.